Këshilli i mandateve kërkoi materiale shtesë pas kërkesës së prokurorisë për të hequr imunitetin ish-ministrit të mbrojtjes. Kryetaria Topalli deklaroi se akuza ka fshehur materiale që lidhen me hetimin, ndërsa Mediu tha se është i gatshëm të lërë imunitetin. Një tjetër incident i rëndë është shënuar mbrëmje e shkuar në fushatën elektorale në Maqedoni. Aktivistë të BDI-s janë keq trajtuar nga personat pa identifikuar. Grupi i xhirimit i televizionit Klan ishte në vendin e ngjarjes dhe na sjell pamje e dëshmi të kësaj përplasjeje. Partia Socialiste ngulmon që në fillim të vjeshtës Shqipëria të aplikoj për statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian. Edi Rama tha se për këtë çështje grupi parlamentar socialist do të paraqesë një projekt rezolut në parlament. Protestat ndaj çmimeve në rritje të karburanteve mbërthejnë Europën. Vetëm në Spanjë, vendi më i madh eksportues i peshkut, mijëra peshkatarë kanë hyrë në një grevë pa afat, duke rrezikuar kështu ngjecjen e industrisë më fitimprurëse të vendit. Një vit pas miratimit të ligjit antiduhan në Shqipëri, ekspertët kanë propozuar disa ndryshime në të me qëllim detyrimin e zbatimit të tij. Ligji aktual nuk u zbatua në një pjesë të madhe të territorit të vendit, ndërsa edhe niveli i gjobave është tepër i vogël. Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Klan. Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët. Pa humbur kohë, përnisim me informacionin e parë, i cili ka të bëjë me heqjen e imunitetit të deputetit Fatmir Mediu, ish ministër i mbrojtjes. Kështu Këshilli i mandateve i ka kërkuar prokurorisë për heqjen e imunitetit zotit Mediu, më shumë ose materiale shtesë. Po, ndërsa kryetaria e kuvendit Josefina Topalli ka deklaruar se akuza ka fshehur materiale që lidhen me hetimin, ndërsa ish ministri është shprehur i gatshëm të lërë imunitetin, ndonse i ka cilësuar pretendimet e prokurorisit tendencioze. Nëse prokuroria do ta kishte kërkuar heqjen e imunitetit tim, që ditën e parë mbas ngjarjes, do ta kisha pranuar këtë kërkesë pas një komende, pas një hezitim, qofte edhe pas një argumentim nga ana e prokurorisë përgjithshme. E kam pranuar të lë imunitetin me vullnet plot që ditën që ka ndodhur ngjarja dhe e pranoj ta lë imunitetin edhe sot. Jo për shkak të një kërkese të prokurorisë, e bëj sepse kështu mbroj nderin dhe dinjitetin tim. Kështu ka deklaruar ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu në seancën dëgjimore të Këshillit të Rregullores dhe Mandateve. Në një mbledhje të gjatë, Mediu dha sqarime të hollësishme dhe të dokumentuara lidhur me procedurat e ndjekura për të lejuar firmën amerikane SAK, që me vendim qeverie të demontonte municione në repartin ushtarak të Gërdecit. Ndërkohë, edhe pse gjatë këtyre ditëve opozita ka kërkuar me ngul mbledhjen e Këshillit të Rregullores, i pranishëm në seancën dëgjimore ishte vetëm deputeti Besnik Dervishi. Nëse lexoni kërkesën e prokurorisë, në përmbajtjen e saj nuk do të gjeni asnjë provë të vetme. Qoftë edhe fare indirekte që unë në cilësinë e ministrit kem zgjitur procesin e demontimit, nisur nga interesa të tjera, përveç atyre që përmendan sipër, si dhe i detyruar nga ligji dhe përgjegjësia ime si ministër. Në lidhje me akuzën e nxitjes procesit demontimit për interesa përfitimi subjekte private, prokuroria nisur nga qëllime jo të qarta në kërkesën e vet bën këto përpjekje. A. Një paraqitje jo të vërtetë fakteve. B. Interpreton të dhënat e fakte në mënyrë jo logjike dhe drejtë. C. Anashkalon disa fakte dhe ose nuk thellohet në analizën e tyre. Ndërkaq, Mediu dorëzoi një material të plot prej 8 volumesh me dokumenta të reja të panjohura më parë nga Këshilli i Mandateve, pasi nuk janë të përfshira në dosjen e dorëzuar nga organi i akuzës. Duke paraqitur këto fakte, ish-ministri nënvizoi se shtabi i përgjithshëm nuk ishte anashkaluar në asnjë rast. Janë rreth 30 dokumente, akte në kontratën e parë ku përfshihen forcat e armatosura dhe ministri i mbrojtjes nuk ka firmosur më shumë se 7 dokumenta prej tyre. Forcat e armatosura nuk janë shmangur nga vendimarrja në proces. Biles përkundrazi ato kanë përgatitur vendimarrjen e ministrit dhe më pas e kanë zbatuar atë pas një vretje. Pas njohjes së këtyre materialeve shtesë nga Mediu, krye parlamentarja Topalli tha se një pjesë e tyre ishin fshehur kuvendit nga ana e prokurorisë. Do ju vë në dispozicion 4 8 volume me shkresa dhe dokumentacione, pjesë e madhe për cilave nuk kanë ardhur nga prokuroria, nuk i ka sjellë prokuroria për t'i vënë në dispozicion parlamentit, janë fshehur parlamentit. Tashmë Këshilli i Imuniteteve do të mblidhet për të diskutuar për hartimin e raportit përfundimtar që do t'i paraqitet seancës plenare lidhur me heqjen ose jo të imunitetit të zotit Mediu.
Kryeministri Berisha ka urdhruar firmën që po ndërton segmentin Fier Vlorë që brenda majit të vitit që vjen duhet të përfundojnë të paktën dy korsi të saj. Dhe në fakt, kryeministri ka nisur një tur inspektimi dhe inaugurimi të disa veprave të rëndësishme në zonën e Fierit. Ndër të tjera, zoti Berisha ka thënë se duhet të nxitojmë me shpronësimin me qëllim që të rriten ritmet e punimeve. The road to courses, to carry should be in Vlora next May. It's not a question. It's order. It's order. Me dy korsi ta inaugurojmë në maj të vitit 2009. Do përpiqemi. Do bëjmë, e ju e absolutisht e mundshme është. E kuptoni vetë, ju shtoni mjetë, shtoni krahët e punës edhe tre turnet edhe do e mbarojmë para se thamë. Tani do filloj dalë turneve treta. Ky është urdhri që kryeministri Berisha i ka dhënë administratorit të kompanisë Alpine, cila ka marrë përsipër ndërtimin e segmentit rrugor Fier Vlorë, kompani e cila ka fituar tenderin edhe për ndërtimin e mbikalimit të kthesës së Kamzës. I pranishëm në inaugurimin e përfundimin të disa veprave publike në rrethin e Fierit, Berisha ka inspektuar dhe punimet e këtij aksi rrugor, të cilat duhet të përfundonin në 10 orë të vitit e ardhshëm. Problemi i shpronësimit të pronarëve ka vonuar punimet e kësaj vepre publike. Kanë punuar, por mund të kishin punuar më tepër, po mos kish pas disa çështje të pronësisë sepse ishin krejtësisht pa përcaktuar atje atje më radhë. Por më bëhet shumë qefi që paska fituar dhe një tender në Tiranë, se tani opozita e qep gojnë, sepse atë kotë kur sulmon kompani tani. Ndërsa gjatë përurimit të përfundimit të punimeve të rrugës Fier Patos, segmenti i përfunduar për para fatit me një vlerë rreth 64 milion lek, kryeministri Berisha i ka kërkuar ministrit të punëve publike Oldashi shpërblimin e kompanive që përfundojnë veprat publike për para fatit të vendosur. Edhe pse ka refuzuar të përgjigjet pyetjeve të gazetarëve në lidhje me deklaratat e kryebashkiakut Rama, Berisha nuk ka lënë pa ironizuar daljet publike të këtij të fundit. Kur inauguron një derë kopshti zotëria e tij, edhe merr dhe tre topa sillet rreth, sa kënë se i bëhet një pyetje tjetër, sepse donë që të mos dvizë nga dera e kopshtit. Sa një unë po bëjë djetë inaugurime në ditë, ku të merë me punë tjera. I shoqëruar nga kryetari komunës Topoj, i zgjedhur vendori Lëvizje Socialiste për Integrim, Berisha ka marrë pjesë në përurimin e fillimit të punimeve në rrugën e fshatit Driz, komuna qëndër, fillimin e punimeve për ndërtimin e shkollës të ciklit ullët Driz, inaugurimin e ndërtesës e re të qëndrës komunare Topoj Seman dhe ujësielësit të komunës Dermenas. Në këto inaugurime, Berisha i ka premtuar banorëve të zonës, financimin e të gjitha projekteve të komunës, që synojnë përmirësimin e jetës të tyre. Ta siguroj kryetarin se qeveria është e vendosur të financoj të gjitha projektet e kësaj komune dhe komunave të këti rrethi. Këtu, ai nuk ka ardhur ai deputeti juaj se janë tani në probleme tjera, por mu interesua për komunën është interesua. Do ta vlerësoj këte, sepse është një nga deputetet që të regon interes të veçantë për projekte, për komunën, në parlament, të kunë, dhe bën detyrë. Ndërsa fermerve, kryeministri i ka premtuar ndihmën e shtetit për mbrojtjen e prodhimeve të tyre. Ne nuk ulim taksën e importit të grurit dhe millit. Jo dhe jo. Sepse ne duam të shiten prodhimet tuaja. Kryeministri Berisha ka marrë pjesë dhe në inaugurimin e shkollës nëntëvjeçare Kristaj Shtëmbari në Fier, ndërkohë që është ndalur dhe në Apolloni ku është takuar me disa vjetra vizitorë ditor të kësaj pike turistike. Do të mbetemi me kryeministrin në vendit Sali Berisha, i cili vazhdon të jetë në qytetin e Fierit, vazhdon të takoj qytetar atje. Në këto momente, Berisha po fletë se përse erdhi ftesa për antarësimin e Shqipërisë në NATO, si dhe për sfidat që na presin për antarësimin e plot në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, ju ftoj tani të ndjekim një pasazh nga zoti Berisha, i cili po mban këtë fjalë drejt për drejt. Jo, jo, ne po ndërtojmë sjellsa, po ndërtojmë shkolla, po ndërtojmë rrugica, po ndërtojmë rrugë në të gjitha fshatrat e Shqipërisë. Vetëm sot, në një paradite, kam inauguruar rrethin tuaj, rreth 12 objekte, e kam nisë me ushqyesin e Cakranit, që përmirësonte furnizimin e tërë komunës. Jam dalë tek shkolla e Drizës, tek rruga në fshatin Drizë, kam zbritur në Topoj,
në Seman, kam inauguru i Sjells, në Drabenas, rrug në Topoj, u i Sjells në Shën Tjetër, qendër komunitare në Seman, shkollën nëndjeçare në Firë, shkollat të tjera, dhe po të rinesër, edhe 10 të tjera janë, dhe po të rinë pas nesër, edhe 10 të tjera janë, 10 objekte. Ndoqëm kështu një pasaj të fjales kryeministrit i cili dhe në këto momente është duke folur në takim si kurse e pat me banorët e qytetit të Fierit, nërkohën e do të zhvendosemi në Maqedoni për të parë zhvillimet e fundit të fushatës atje, nërkohë që aktivistë BDI-s janë kështraktuar gjithmonë si pas tyre nga personat pa identifikuar. Një grupi televizionit Klan i cili po ndjek nga afër fushatën zgjedhore atje deri ditën që do të mbahen zgjedhjet ditën e diel, ka që në vendin e ngjarjes ka sjell pamje e dëshmi në materialin e përgatitur nga gazetaria jonte Sada Metaj. Ndjekim. Tensionohet fushata zgjedhore e partive shqiptare në Maqedoni. Para dubimit për mbylljes të Bashkimit Demokratik për Integrim në Tetov, disa dhjetra për krahas të kësaj force politike e ndaluar dhe keq trajtuar nga persona ende të pa identifikuar nga policia, por që mendohet të jenë për krahas të PDSH-së së Mendu Thaçit. Ata janë keq trajtuar ndërsa ishin duke udhëtuar drejt Tetovës. Televizioni Klan ishte në fshatin Novosel, 40 km në malësi të Tetovës dhe intervistoi njërin prej tyre, i cili pasi mori ndihmën e parë në spital, shkoi më pas në shtëpinë e tij në këtë fshat. Ndodhemi këtu në fshatin Novosel, i cili ndodhet rreth 20 km larg Tetovës. Ku është regjistruar edhe incidenti i radhës ku përkrahas të Bashkimit Demokratik për Integrim janë qelluar me armë dhe më pas janë keq trajtuar nga persona ende të pa identifikuar. Si ndodhi ngjarja? Ngjarja ishte në rrugës të shkuet. Pa pritmas tubim, pa pritmas dole me Kalashnikov, zonë gjujnë, mrehen sa deshten. Shokët mi rehen, që e dhe funke. Pas përfundimit të tubimit, rruga që lidhte Tetovën me Shkupin që ndroi për disa ore bllokuar. Kjo pasi policia ndaloi dhe shoqëroi për në komisariat disa persona pjesëmarrës në tubimin e BDI-s. Pas lirimit të tyre, situata u qetësua dhe rruga u la e lirë. Po mbrëm, partia Maqedonase në opozit, Lidhja Social-Demokrate, blokoi stacionin policor të Kërçovës pas arrestimit të sekretarit të kësaj partie në këtë qytet. Si pas tyre, policia e kontroluar nga koalicioni udhëhequr nga Nikola Gruevski, VMRO-DPMNE, po ushtron masat të dhunshme dhe presione politike. Në Maqedoni sot mbyllet fushata elektorale, në orën 24 do të nisi heshtja zgjedhore. Gjatë 20 ditve të fushatës, partit kanë prezentuar programet dhe kandidatët e tyre për zgjedhjet e parakoshme të së dielës. Thuaj se 2 milion vet kanë të drejtën e votës në 2970 qendra votimi, të cilat do të qëndrojnë hapur që prej orës 7 të mëngjesit deri në orën 19 të mbrëmjes. Zgjedhjet do të zhvillohen sipas modelit proporcional në 6 zona elektorale, ku në 4 prej tyre kandidojnë partitë shqiptare. Në çdo njësi do të zgjidhen 20 deputet, ndërkaq presidenti i vendit Branko Çemberkovski ka bërë thirrje për zgjedhjet lira demokratike duke shmangur çdo incident. Eci Mëtej, ministri jashtëm Lulzim Basha, ka deklaruar se ministrat e jashtëm të bashkimit e Europian bështesin Shqiprin për procesin e liberalizimit të vizave. Ministri Basha ka marrë pjesë në një konferencë për Irakun, konferencë e cila zhvillohet në Stockholm dhe prandaj i ka kërkuar politikës shqiptare në Maqedoni që të tregoj stabilitet. Ministrat e jashtëm të bashkimit e Europian japin bështetje Shqipëris për procesin e liberalizimit të vizave. Ky fakt u bë ditur nga ministri Basha pas një takimi të përbashkët në Stockholm, ku ishte pjesëmarrës në një konferencë ndërkombëtare për Irakun. Ata shprehen mbështetjen e tyre për liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian, duke theksuar se vendi ynë po përjeton transformime të shpejta dhe përbën një histori suksesi në rajonin e Evropës juglindore. Vlerësimi i tyre është se Shqipëria po ecën me hapa të vendosur dhe të shpejt drejt antarësimit të plot në NATO. Zhvillimet në rajon ishin gjithashtu teme diskutimit. Me një fokus të veçantë zgjedhjet në Maqedoni për vetë rëndësinë që ato kanë për integrimin e këtij vendi në NATO dhe Bashkimin Evropian. Basha përfitoi nga rastit i kërkoi faktorit politik shqiptar atje të vijojë të luajë rol moderator. Është domosdoshme që
forcat politike shqiptare në Maqedoni, në kulorzim të kësaj fushate, të ngrenë lart vlerat më të larta të elektoratit që përfaqësojnë, duke demonstruar se ata janë një faktor stabiliteti në Maqedoni dhe se kanë të gjithë potencialin për të ndihmuar në integrimin e shpejt të këtij vendi fqinjë dhe mik në strukturat euroatlantike dhe europiane. Ministri Basha diskutoi me homologët e tij mbi procesin e vendosjes së misionit EULEX në Kosovë, si dhe transformimin e kompetencave të misionit Kombeve të Bashkuara në përputhje me paketën Atisari. Dhe do të ndalim tani tek Partia Socialiste. Partia Socialiste ngulmon që në fillim të vjeshtës Shqipëria të aplikoj për statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian. E për këtë çështje, kryetari socialist Rama ka thënë se grupi parlamentar socialist do të paraqesë në parlament një projekt rezolut. Socialistët nxisin qeverinë shqiptare të aplikojë zyrtarisht për statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Deklarimi u bë nga kryetari Rama, i cili tha se partia më e madhe në opozit do ta kthejë propozimin në nismën parlamentare. Partia Socialiste ngulmon që qeveria shqiptare të parashtrojë zyrtarisht aplikimin e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian në fillim të vjeshtës ardhshme. Ky tekst është baza e projektit rezolutës që grupi parlamentar socialist do t'i parashtrojë kuvendit Shqipërisë, duke u bërë thirrje të gjitha partive parlamentare që ta miratojnë atë. Pasi bëri publik propozimin, Rama renditi dhe kërkesat për qeverinë, përmbushja e të cilave sipas tij garanton suksesin e procesit. Partia Socialiste i kërkon me ngulm qeverisë shqiptare të kryej me përpikmëri të gjitha detyrimet që burojnë nga roli i saj kushtetues në përmbushjen e kërkesave të marrëveshjes së asociacionit stabilizimi, të përshpejtoj hapa për të realizuar prodhimin e pasaportave biometrike dhe të kartave të identitetit dhe të forcojë e modernizojë regjimin kufitar. Nga ana tjetër, Rama garantoi angazhimin e socialistëve për kryerjen e reformës në drejtësi, duke kërkuar në të njëjtën kohë mirëkuptimin e faktorit politik për ndërhyrje të studiuar. Vullneti nuk do të mungojë, tha Rama, dhe për reformën zgjedhore, për hartimin e kodit të ri që garanton zgjedhjet demokratike. Do të shohim tani të tjera ngjarje të ditës. Paraditën e sotme, plazhi i Durrësit është tronditur nga të shtënat me armë zjarri. Renato Pasholari, 20 vjeç, nga Peqini, ka mbetur i plagosur në njërin nga lokalet e plazhit. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 15:45 minuta pas një grindjeje të 20 vjeçarit me persona të tjerë. Sipas hetimeve të para, mendohet se Iriu është qelluar nga shokët e tij, me të cilët ndodhej në tavolinë. 20 vjeçari është dërguar urgjentisht në spitalin e Durrësit e mëtej në spitalin ushtarak të Tiranës për mjekime të mëtejshme. Policia po punon për kapjen e autorit, ndërsa plazhi është boshatisur në pak minuta. Një tjetër ngjarje e rëndër, në fakt pak minuta më vonë dhe jo larg plazhit të Durrësit, në vendin e quajtur Qerret Kavaj, një automjet tip BMW me targa tuaja është përplasur me trenin e linjës Durrës-Rrogozhin. Ndërkohë, duke parë dhe pamjet e makinës në fjalë, për pasoi kanë mbetur të plagosur në gjendje kritike për jetën drejtuesi i automjetit i Zet Krasniqi, 30 vjeç, si dhe pasagjeri, emri i të cilit nuk bëhet i ditur nga policia. Mësohet se në momentin e aksidentit drejtuesi i automjetit ishte përpjekur të kapërcente binarte e Kurullës para se të kalonte treni i linjës. Mashinisti nuk mundi të bënte asnjë manovrim, ndonse shpejtësia me të cilën ai poltonte nuk ishte më e madhe se 40 km në orë. I ftuar në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, mbrëmjen e shkuar në Klan, ka qenë presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili është përgjigjur pyetjeve apo ka folur rreth çështjeve të nxehta të momentit, si ndryshimet kushtetuese, ligji për legalizimet apo edhe marrëdhëniet që ai ka me autoritetet të larta në vend e ato të opozitës. Presidenti i Republikës Bamir Topi, i ftuar në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu, i ka dhënë përgjigje disa prej diskutimeve më të nxehta politike. Ndryshimet në ligjin për legalizimet, të rikthyera për ishqyrtim me dekret të tij, çështjen e miratimit nga kuvendi të 5 emrave për antar të rinj të gjykatës së lartë, apo dhe ndryshimet kushtetuese që kanë nxitur një pjesë të partive, kryesisht të kampit opozitar, të kërkojnë referendum popullor për rrëzimin e tyre. Presidenti Topi ripërsëriti qëndrimin e hershëm të tij se ndryshimet kushtetuese ishin një proces që kërkonin kohë dhe konsultime. Ka pasur një deklaratë të zonjës Topalli, e cila është prerur që presidenti shtish për ceremonial. A mund të më thoni, sepse është shumë rëndësishme deklarata në funksion të kohës? Që do thotë? Që do thotë kush është bërë këtë deklaratë?
përpara ndryshime kushtetuese. Nuk ka pasur thjesht prononcime nga personazhe politike, por ka pasur dhe inkursione të drejtë për drejta, ku presidenti të Republikës nëpërmjet disa propozime që vinin nga një grup i vogël njerëzish që i hidheshin në Komisionin për çështje ligjore, po janë deklaruar, kërkohesh në mënyrë të Trashani, po. Ti hiqeshin kompetencat. Ligjin për legalizimet, presidenti Topi e cilësoi me defekte të natyrës kushtetuese. Është paraqitur një ligj me defekte të natyrës kushtetuese. Pas dekretimit të 5 emrave të rinj për antar të gjykatës së lartë, çështja ka mbetur në kuvend. Një pikë kjo që ka përplasur në deklarime kreun e Partisë Socialiste dhe kryetaren e kuvendit. Në rast se parlamenti voton negativisht, zotë president, ç'ndodh? Ndodh që presidenti çon një kandidaturë tjetër. Një rast i ngjashëm ka qenë me zonjën Gaban, mos gaboj? Jo, ka qenë një rast tjetër që kandidatura e zonjës Gaba nuk është marrë fare në konsiderat për të futur seancë plenare. Dhe në këtë rast ju keni mbështetur apo mos gaboj? Sepse kishte të dhëna për të besueshme, relativisht të besueshme, që nuk meritonte të futesh. Por, këtu ka pasur pa tjetër edhe një pozicionim të gabuar të parlamentit, i cili mund t'i thonte jo kësaj kandidature, po jo mos kurse si, kurse si të mos futin procedurë. Do të ndalemi tani tek kuvendi i cili ka përforcuar deklarimet në mbrojtje të argumentimit se nuk është shkelur asnjë afat apo janë të ikaluar kompetencat në rastin e shqyrtimit të dekreteve të presidentit për antar të gjykatës së lartë. E zëdhënësja e kuvendit ka sjell në vëmendje një vendim të gjykatës kushtetuese të vitit 2005 i cili jep të drejtë kuvendit të shqyrtoj meritën e emrave të propozuar nga presidenti i Republikës. Përfshirja e kuvendit të Shqipërisë në këtë proces ka të bëjë jo vetëm me shqyrtimin e rregullshmërisë juridike, por edhe të meritës së zgjedhjes së bërë nga ana e presidentit të Republikës. Kuvendi, në zbatim rigoroz të vendimit të gjykatës kushtetuese, i cili plotëson kushtetutën dhe bën interpretimin përfundimtar në çështjen e emrimit të gjyqtarëve, shpreh gatishmëri të plotë për të bashkëpunuar me presidentin e Republikës në këtë proces shumë të rëndësishëm të pushtetit gjyqësor. Kryebashkiaku Rama ka përsëritur kërkesën e tij që mazhoranca të mos miratojë amendimet për ligjin e legalizimeve. Gjatë nisjes së punimeve për rikonstruksionin e një tjetër bloku banimi, Rama tha se këto amendamente nuk kanë të bëjnë me legalizimin, por me barbarizëm. Kryebashkiaku Edi Rama ka sulmuar sërish qeverinë për ndryshimet në ligjin e legalizimeve. A i shfrytëzoi fillimin e punimeve për rikonstruksionin e infrastrukturës rrugore në blokun e banimit mes rrugës së Durrësit me rrugën Minepeza për t'i kërkuar kryeministrit të ndaloj ndryshimet në ligj të cilat favorizojnë zaptimin e pronës publike. Kryeministri dhe mazhoranca nuk duhet ta prekin ligjin e legalizimeve për të futur masa që legalizojnë horllëqet brenda bloqeve të banimit, që legalizojnë barbarin dhe ju mbyllin perspektivën të gjitha familjeve kryeqytetëse që kërkojnë hapësira të gjelbërta dhe që nuk mund pajtohen me faktin se barbarve dhe barbarizmave u jepet certifikata e pastërtis dhe vetëm kaq, po kthehen në pronar trojesh publike. Rama kërkoi që pronat publike të kthehen banorëve të kryeqytetit në lulishte dhe ambiente shlotëse për fëmijët. Në bllokun e banimit që po i nënshtrohet rikonstruksionit, do të bëhet zgjerimi i disa segmenteve rrugore, do të restaurohen trotuaret e rrjeti ujësjellësit, si dhe do të vendoset ndriçimi rrugor. Eci me të tjera informacione, kështu Dashnor Karanci, punonjës i policisë antidrogës në komisariatin e policisë Pogradecit ka rënë në pranga, pasi i kishte marrë 200.000 lekë një personit të shoqëruar në polici për shpërndarje të drogës. Arestimi i tij nga SHKB-ja u krye për veprën penale të shpërdorimit të detyrës si dhe mitmarrjes, pas akuzës së personit të arrestuar. Sipas denoncimit, policia antidrogës i kishte marrë atij shumën me premtimin se do e lironte nga ambientet e komisariatit.
Lufta kundër trafikut të organizuar ka qenë sot në qendër të diskutimeve mes përfaqësuesve të institucioneve shqiptare dhe atyre ndërkombëtare. Dhe në fakt ambasadori amerikan në Tiranë John Withers tha se deri tani nuk ka patur zbatim efektiv të projekteve kundër këtyre fenomeneve. Pas 7 ditësh, Shtetet e Bashkuara do të bëjnë publik raportin më të fundit se deri ku është përfshirë Shqipëria në hartën e trafikut transnacional. Një paralajmërim ky i bërë nga vetë ambasadori amerikan në Tiranë, i cili ka preferuar të mos bëjë publike asnjë detaj të këtij raporti, depse personalisht ishte i ftuar të jepte opinionin e tij lidhur me strategjinë më të fundit të institucioneve shqiptare në luftën kundër trafikut të organizuar dhe atij ndërkombëtar. Nuk kemi parë deri më tani zbatim efektiv të këtyre projekteve. Asnjë plan sa do gjithë përfshirës të jetë nuk do të gjejë zbatim, po nuk pati koordinim dhe bashkëveprim të aktorëve të angazhuar. Dy pikat më të rëndësishme të kësaj strategjie janë mbrojtja e viktimave të trafikut dhe ajo e dëshmitarve. Amnesty International në raportin për Shqipërinë ju referua më së shumti këtyre dy mangësive. Bashkimi Evropian financon projekte dhe strategji në luftën kundër trafiqeve, mbrojtjen e të miturve atë të kufirit, pse jo edhe reformën në drejtësi. Shpresojmë të vazhdojmë tej. Dhe pse Shqipëria ka ndërmarr përpjekje thelbësore në luftën kundër trafikimit, problemi mbetet ai i brendshëm. Shumë i mirë organizuar është ai i punësimit të fëmijëve, që detyrohen të lypin çdo ditë në rrugët qendrore të Tiranës. Ky plan veprimi shpresoj të mos jetë i shkruar vetëm në letër, besoj në një fillim të ri. Krerë të lartë të institucioneve shqiptare premtuan luftë absolute ndaj krimit dhe kujdo që përfshihet në të. Gjatë punës sonë kemi synuar të krijojmë rrjete dhe mekanizma efikas për të goditur autorët e krimit dhe për dhënien e shërbimeve të duhura për viktimat e trafikimit. Ky fenomen, në formën klasike të trafikimit të qenieve njerëzore, të mos ketë më ato përmasa që ka pasur para disa vitesh, por vreca ju ka quar në ndryshimin e formës e kontrabandimit të njerëzve, që tashmë në shumë raste paraqitet në formën e dhënjes së ndihmës për kalim të palishëm të kufirit. Strategjia më e re e luftës kundër trafiqeve dhe qenieve njerëzore do të përfshijë një periudhë dyvjeçare, 2008-2010. Do të shohim tani se ç'ndodh nëpër botë, që nga dita e djeshme Europa është përfshirë nga protesta kundër rritjes së çmimit të naftës. Dhe në fakt janë vende të rëndësishme si Spanja, Franca apo Holanda, ku puna është pezulluar në sektor të rëndësishëm të ekonomisë. Protestat ndaj çmimeve në rritje të karburanteve kanë bërthyer shumë shtete të Europës. Vetëm në Spanjë, vendi më i madh eksportues i peshkut, mijëra peshkatar kanë hyrë në një grevë pa afat, duke rezikuar kështu ngjecje në vend të industrisë më fitimprurëse të vendit. Edhe në Francë, peshkatarët kanë dalë në protesta bashkë me homologët e tyre në Portugali, Belgjikë dhe Itali. Sipas tyre, çmimi i naftës gjatë këtyre 5 viteve të fundit është rritur me 300%, ndërkohë që ai i peshkut nuk ka ndryshuar në 20 vjet. Në manifestime kanë dalë edhe kamionistët holandezë dhe anglezë, të cilët u kanë kërkuar qartë qeverive të tyre të reagojnë ndaj çmimit të naftës, që arriti deri në 130 dollar për fuqi. Në Amsterdam, organizatorët e protestës parkuan një kamion gigant para parlamentit dhe paraqitën një peticion për marrjen e masave të mënjershme ndaj rritjes së çmimit të arit të zi. Dhe do të flasim tani për keshin, sfidat që presin korporatën elektroenergjetike shqiptare pas privatizimit, ka qenë dhe tema e diskutimit në një tryezë të organizuar nga drejtuesit e kësaj korporate. Dhe këtë herë veç fondit monetar ndërkombëtar, ajo që sugjeron rritjen e çmimit të energjisë elektrike është Banka Botërore, e cila flet gjithashtu edhe për minimizimin e humbjeve në rrjet. Çmimi i energjisë elektrike prej marsit të këtij viti është trajtuar, por kjo rritje nuk ka kënaqur Bankën Botërore, që mendon se çmimi i energjisë në Shqipëri duhet të pasqyrojë tendencat globale. Gjatë një tryezë të rrëmbullakët organizuar nga Kesh, ku diskutuan sfidat që e presin këtë sektor pas privatizimit, përfaqësues të Bankës Botërore theksuan se përderisa çmimet e karburanteve janë rritur, të tillë trend do të ndjekin edhe tarifat e energjisë elektrike. Humbjet e energjisë janë të papranueshme. Më parë duhet të zini vrimat në kovë, pastaj ta mbushni atë me ujë. Për sa u takon çmimeve, është një ëndër që nuk do të prekeni nga çmimet ndërkombëtare. Edhe nëse do t'uli importet duke rritur prodhimin vendas, prapë çmimi do të reflektojë tarifat globale. Ky është realitet. Ndërkohë që FMN është tërhequr nga varianti i rritjes së çmimit të energjisë, duke kërkuar një performancë më të mirë të korporatës dhe uljen e kostove. Për drejtorin e korporatës elektroenergjetike,
Një problem shqetësues që rrit koston e energjisë mbetet ndërhyrjet në rjet, dhe për këtë Bojaxhi bëri me faj sistemin gjyqësor që nuk dënon fajtorët. Fakti që korporata ka bërë 450.000 prerje, tregon që këtu sistemi ngec kur një konsumator rilidhet vetë në rjet dhe çfarë masa shmeren. Në anë korporatës janë marrë masat më ekstreme, që nuk diskutohet e vetëm gjoba, jo vetëm riprerja, por edhe vajtë ndekja që është dhe në prokurëri. Duhet ju pyes, sa veta keni dëgjuar që t'jenë futur në burg që kanë prekur rjetin elektrik vetë pa autorizim? Zero. Në fund të 2007-ës, arkëtimet e keshë u rritën duke shkuar në 89.5%, ndërko që umbjet kapë nivelin 35.4%. Një nga ligjet e miratuara por të pazbatuara në Shqipëri është edhe ligji anti-duhan, i cili tashmë ka një vit që është miratuar është për zbatim, por duket një gjë e tillë nuk po ndodh, ndaj dhe ekspertët kanë propozuar disa ndryshime në të, në mënyrë që zbatimi i këtij ligji të jetë i detyrueshëm. Dhe në fakt ligji është miratuar, por është dhe fakti tjetër që ai nuk është aplikuar asnjëherë në pjesën më të madhe të vendit dhe niveli i gjobave ka qenë një nivel qesharak. Ligji antiduhan ka dështuar totalisht. Pothuajse në të gjitha ambientet publike ku ligji e ndalon përdorimin e duhanit, ai konsumohet. Edhe shitja apo blerja e cigareve nga persona nën moshën 18 vjeç nuk ka gjetur zbatim qoftë për një ditë të vetme. Të gjendur përballë këtij mosfunksionimi të disa prej pikave të parashikuara në këtë ligj, specialistët do të kërkojnë së shpejti ndryshimin e ligjit antiduhan. Shërbimesnicës ka bërë një tentativë për të ndërhyrë në 2-3 elementë të ligjit për ta bërë atë më efikas, sepse në ligjin e kaluar, ligjin e Republikës së Shqipërisë kundër duhanit, thjesht kërkohet që një biznes të ketë vendosur mesazhin e qartë ndalimit të duhanit dhe të ketë hequr tavlat e duhanit. Dhe ka pasur një debat për ambientet ku këto dy element ligjit respektoheshin, por kur gjithsesi pije duan. Për këtë do të dëshironim që në ligj vendosej edhe elementi i qartë i duanpirjes. Sipas statistikave në Shqipëri 4 në 10 persona janë duanpirës të rregullt, ndërsa shpenzohen 320 milion dollar në vit për cigare. Problematik është konsumimi i duhanit nga moshat e reja, pasi 16.7% e fëmijëve 13 deri në 15 vjeç pinë cigare. Për të parandaluar këtë, specialistët kanë nisur fushat në shkolla për të mbajtur të rinjt larg duhanit. Ne konstatojmë se në 30% të bareve të lokaleve kjo është ndaluar plotësisht, por ka bare dhe lokale që nuk po funksionon. Ligji është në fuqi. I bëjmë kërkesë shtetit që të rrisë çmimet e cigareve. Është një nga politikat më efektive. Nga të dhënat globale rezulton se 1.3 miliardë njerëz në botë pinë duhan. 5 milion prej tyre vdesin çdo vit si pasojë sëmundjeve të shkaktuara nga duhanpirja, ndërsa parashikohet që në vitin 2030, si pasojë sëmundjeve që shkaktohen nga duhani, do të vdesin 11 milion njerëz në vit në të gjithë botën. Mbritëm në minutazhin sportiv, mi mbrëma Shqari. Mi mbrëma. Kam përshtypjen që gjithçka është fokusuar tek Europiani, apo jo? Patjetër, është ngjarja më kryesore, pritet me interesim të madh, pikërisht pas një jave do të nisë të shtunën e ardhshme kampionati evropian finalet në Zvicër dhe në Austri. Duke u njohur në mesditë me një nga ekipet finaliste, me Suedin që bën pjesë në grupin eliminator të botërorit 2010 bashkë me ekipin tonë, sonte do të njeheni me një tjetër finalist, me Spanjën, që vazhdimisht vlerësohet si pretendent, por ka 44 vjet që nuk arrin të fitojë një trofe. Është gjithashtu dhe koha e lëvizjeve Mercatos, pas trajnerit Mancini të Interit, i vjen rradha një tjetër trajneri italian, pikërisht Carlo Ancelotti, i cili flitet se në sezonin e ardhshëm do drejtoj Chelsea-n. Duket e çuditshme, po asnjë trajner nuk e ka vendin e sigurt, sepse Ancelotti, i dështuar në kampionatin italian, e kërkon Chelsea një pretendent për Premier League-n. Megjithatë ka një biografi shumë të pasur Ancelotti. Faleminderit Shqari. Ndërkohë që ABA kanë përshtypjen do të flasim për kulturën. Po, është e vërtet. Kemi mbritur në fund, do ta mbyllim me kulturë. Edicioni i 4 të çmimeve kult vë përballë njëri tjetrit 48 kandidatura artistësh shqiptar. Organizatorët kanë përcaktuar 12 fusha në të cilat do të konkurrojnë artistët e kandiduar, mes të cilat
cilave instrumentisti, regjizori, aktori apo balerini më i mirë i vitit. Pas një përgatitjeje 2 mujore nga jurite ngritura, nata finale ku do të shpallen edhe fituesit e këtij edicioni të çmimeve kult, do të mbahet në 5 qershor në Teatrin e Operas dhe të Baletit. Dhe kjo ka qenë edicioni i mbrëmjes në Klan për sonte, është momenti për të përshëndetur. Zonja dhe zotrin, faleminderit për vëmendjen. Natë mirë. Natë mirë.